Institucionet shëndetësore në vendin ton mbledhin informacion, por nuk e shkëmbejnë atë me njëri tjetrin. Ky fakt vështirëson punën e mjekëve në marrjen e informacioneve të kartelave mjekësore të pacientëve të tyre, si dhe të vetë këtyre të fundit, të cilëve u duhet të mbledhin të gjitha kartelat për çdo vizitë që kryejnë. Por këto anomali pritet të marrin fund me informatizimin e sistemit shëndetësor. Ky proces do të nisë brenda pak kohësh, sipas një projekti i cili fillimisht do të realizohet në kryeqytet. Për vitin 2008, Ministria e Shëndetësisë ka një projekt ambicios, krijimin e një rrjeti intraneti midis të gjitha institucioneve të Tiranës, përgjithë spitalet e Shqipërisë, bëhet fjalë për vitin tjetër. Në këtë mënyrë shpëtohet, do të thonë kursehet kohë, mundim, dhe sigurisht që për të sëmurin shpeshherë koha përkthehet edhe në jetë. Projekti për informatizimin e sistemit shëndetësor për kryeqytetin do të kushtoj 150 milion lekë dhe financohet nga buxheti i shtetit, ndërkohë që për shtrirjen e tij në të gjithë vendin do të kërkohet edhe ndihma e donatorëve.